është ofruar dhe tre muaj, kështu pa. Ka... Mirë, ëndra jote. Kur njeriu çonon dhe pret nga qielli, ai sjell urat. O Manush, e mbyllim pjesën dhe pjesën e tretë, Kosta. Me çfarë ëndra Manush? Do vi këtu me çfarë? Jo, Kosta kuptove një gjë apo jo? Që nuk ka rëndësi rroga. Jo, rroga ka rëndësi pjesëmarrja. Ajo nuk ka pjesëmarrja, pjesëmarrja. E bëri pjesë. Manush ka tretë. Vetë ka jetë për pa televizion, pa futboll, ka edhe pa. Do të bëjmë olimpiadë, mjafto. Ha, pra, ja, për këtë duhet. Jo, përshëndesim çik çunat e Shkodrës, se këtë fundjavë kemi turne master në tenis. Ka çunat të tenisit. Hysen Zmiani mban titullin e mbrojtësit famshëm kombëtare, si përshëndesim shkodranët edhe të gjithë bashkë. Dhe për një kompleks fantastik që ato kanë hapur me 8 fusha tenisi, një kompleks me një vlerë të jashtëzakonshme për qytetin dhe për gjithë veriun. Do jemi edhe ne. Përshëndetje dhe suksese me turneun. Vetëm se Ari ka përshtypjen që i kanë trajnerët në Malazez. Janë shqiptar, Malizi dhe erën e fundit Manush ishte shumë fantastike se ke ato darka që bëjnë ato aty. Ishte zëvendës ministri i kulturës në Malizi që ishte një shqiptar, e përshëndesim, dhe këndonte këngë shqipe popullore shumë bukur. Çfarë këngë? Unë jam kënaq, unë këngë. Nuk di ti për çfarë. A këndon tani Bujar Çamilit, Bujar Çamilit. Fare, mos më vën pozit, nuk jam për atë punë. Po ai qante, ishte shumë simpatik, shumë simpatik. Dhe këtë javë unë do ftoj Adin nga procesi dhe çunat e Shkodrës përveç se na ftojnë nuk na lejnë as me shku në hotel. A di vetëm ti se. Na mirpresin si as ku ke Manushi, nuk më ftoj. Përshëndetje dhe suksese, shihemi në fundjavë. I ke 8 orë që më edhe Elezi nuk përshëndet ka shumë aty. Kës përshëndetë. Bërin gjitha çoka ato Manush, një herë vjen te procesi. Sillen kaq në mënyrë kaq gentile me ne. Nuk është kur mjaftueshëm, i falenderoj. Manush, ky Ari është kthyer në model. Ishte i pari nga tenisët që u fut. Është vendi aty që bën vendi. Ishte i pari nga tenisët që u fut në Big Brother, tani u fut dhe Arbër Sursarova. Po, kemi në Big Brother. Edhe unë sa gjithë do të lidhen, ku e ka lidhen tenisi me Big Brother? Tani, ku e ka lidhen tenisi me Big Brother? Kjo është pytja që milion. Një kampion tenisi që është fut brënda këto ditë. Ai, dëgjo Arin, ai... Ti pësirë e Big Brother, nuk është sigur e famë. Ti pësirë atërë Big Brother. Kushta që të ti? Ti e guruja i në televizionit. Ishte famshëm, do të ulte pak. Jo, më jo, ky tani më vite mu nga mbrapa, më thoshte. Jo, nga mbrapa. Po Manush më fton emision. I thash, po nuk jas kushi. Po si të bëjmë i famshëm? Po futu Big Brother. Priti se, është e vërtet. U zhduk një javë ky, hap televizorin unë. Është e vërtet. Ishte aty dhe hante. Hante qim. Fjallë për fjallë, janë ku sot. Jo, po nuk është, nuk është ta mamë që, kjo më tha, nuk je i famshëm, unë i thash, më njefë, kjo më njefë,